Me ardhjën e bashkëdhetarëve në vendlingje, Komuna e Gostivarit në bashkëpunim me institucione tjera lokale dhe qendrore ka marrë një sërmasësh për lëvizje më të lehtë në komunikacion dhe rritjen e vendparkimeve. Në mbledhjen e këshillit lokal për preventiv, përfaqësuesit institucional apeluan që të gjithë që jetojnë në Gostivar gjatë periudhës kohore derisa në vendlingje ndodhen bashkëdhetarët, më pak të përdorim ato mjetet tona. Kryetari Arben Taravari bëri të ditur se në drejtim të masave për rritjen e vendparkimeve është edhe hapja oborëve të shkollave fillore dhe të mesme, të cilat do të mund të shfrytëzohen për parkim, derisa bashkëdhetarët ndodhen në vendlindje. Unë do të përcjell një apel tek të gjithë institucionet që të ketë një bashkëpunim, një koordinim në mes nesh, sidomos problem e dinish si çdo vjet janë vendet e parkimit, do të mundohemi që t'i hapim oborët e shkollave që të shfrytëzohen si vend parkime, të kërkojmë tolerancë dhe mirësjellje prej institucioneve shtetërore, të kërkojmë prej të gjitha institucioneve që të japim prioritet mërgjimtarve, pasi që janë shkurt kohë këtu, në qoftë se kam probleme në për institucion, probleme, du të them, punë që duhet t'i kryjnë në institucione, të japim prioritet atyre para, pas një të vazhdojmë normalisht edhe me punët tjera, do të kërkojmë edhe prej policisë që të ketë mirësjellje me gjithë qytetarët, pa marrë parasysh a janë mërgjimtar apo të vendit, po gjithashtu edhe prej qytetarëve tonë Gostivarit të cilët jetojmë vazhdimisht këtu, sa më pak të shfrytëzojmë veturat, sidomos në periudhën e verës, me të vetmin qëllim që mos bëhet, mos ketë problem në komunikacion të cilën e përjetojmë gati se çdo vjet. Këto janë disa këshilla, disa probleme të cilët dua t'i bashkëbisedoj me gjithë institucionet lokale dhe qendrore që kanë përfaqësi këtu në komunën e Gostivarit. Nga policia u bëhet ditur se aktualisht Gostivari ka rreth 36.000 automjete të regjistruara, kurse me ardhjen e mërgjimtarve numri i tyre rritet ende, ndërkohë që ekzistojnë vetëm mbi 800 vendparkime. Basri Veseli, kryeshefi i departamentit për punë të mbrojtshme në Gostivar, theksoi se uniformat blu do të rrisin aktivitetet e tyre derisa në vendlindje ndodhen bashkëdhetarët. Po nga dhënat që i kemi ne, janë jo vetëm në Gostivar, mirë po në tre komunat ku departamenti për punë të mbrojtshme operon, janë informacione cilët i kemi të nxjerrur nga statistika tona, janë dikun 36.000 vetura të regjistruara. Mirë po për fat të keq, komuna merret, janë dikun vetëm 800 parkingje, ku këto është pa bashkëdhetarët cilët edhe ato vinë me veturë. Kjo vjen nevoj shumë e madhe për hapësira tjera për parkim. Besoj se edhe komuna është e njoftuar, edhe departamenti për komunikacion nivellet komunës i ka këto informacione, dhe ju propozojmë, sigurisht edhe ato e kanë strategjine vete për hapësira tjera parkingish. Kjo dhe jetë e domosdoshme, edhe shpresojmë që kjo dhe funksionaj. Palët theksuan se janë duke kërkuar dhe lokacione tjera që mund të shfrytëzohen si vend parkime e që janë në hapësira private. Në mbledhje u ra dakord që së bashku me kryqin e kuq të shpërndajnë fletushka për sigurim të madhe në komunikacion dhe ujë për qytetarët në ditët e nxehta dhe policia të rris patrullimet dhe së bashku me shërbimin e marimangës të jenë në teren me orare të shtuara. Në mbledhje u diskutua edhe rritja e sigurisë nga zjarre gjatë verës. Ndryshe këtë vit këshilli lokal për preventiv vjen përmes projektit me këshilla lokal për preventiv ka bashkëpunimi më i mirë, i cili si pilot projekt realizohet nga Eurothink, qendra për strategji europiane, shtetur nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup.